Një ish ushtar i UÇK-s shpërthen ndaj BE-s, një ditë edhe ty të vjen fundi. Osman Islami, ish ushtar i UÇK-s, me anë të një postimi në Facebook ka shpërthyer ndaj Bashkimit Evropian. Islami është shqiptar nga Maqedonia që ka ardhur për të luftuar në Kosovë dhe pas luftës ka vendosur të vazhdojë të jetojë në shtetin kosovar. Postimi i tij erdhi pasi BE nuk i liberalizoi vizat. Faleminderit Europë që na ndihmove me u çliru. Por kur falt mos qoftë gratska që na i ke bë. Që na ke mbyllë në kafas si papagalla, Europë e moçme, ne shqiptarët, 2000 vjet, këtu jem në nësundimin e huaj. Muj me jetu edhe në nësundim tani, por dije se edhe perandoris tane i vjen fundi një dit, ka shkruar Islami në postimin e ti duke përdorur dhe këngën e Gilit, unë edhe pa ty u knaqa.